Po çfarë të bëja? Po çfarë të bëja, më thua ti? Të njëja një të fort, një të mall, një pushtetar apo një politikan, e të mbërosha nga i, ndërsa una të përtur të përqafonja, të varësha pas ti, dhe si ka sa vjerë si atë rungu që i lutet atë të talëpia, e kështu të lartësoja jo me fuqit e mija, i ortu një tjetër, apo të beshi për një të horë, një të legend për të më vëjnë pete, të shëndërosha nga storë pa turp, po me shprese mbase po i kesh nga simpatia ndo një ministri i buza për marësit e mija. Jortu një tjeta, o të përullim, të të lëndishem, edhe për një kotheri bukë si bolla të zvarisem, e duke shkartë ndotem gjunje lëkur, e nga përullja shpinat më kruse të bëmë morë, jortu një tjeta, po të trivësht të ndjeshin pitë, të shpreso se jenë talente të manë po të të trevurit, e të të rëndit është nga kritika që shkruan nga të rjevurit, jorë, mik, të një tjetër, o më mjerë të ndërosh, të këndoshët qeshë, shi vetëmuar, po i lirë, të vështërosh sy petrit, të jathuash me dritë të tirë, festen, të më vesh me sy si ta ka anda, e por një po, apo por një jo të luftosh, apo të shka spenda, edhe të punë është pagajle për pasuri i për labdi, morë si kur donantët njësin të mbetëshë njëri. Edhe të mos shkruash, edhe të mos thuash gjësendit që zemrës të thotë. Por se diçka që vetës i thuash goj plot, po knagju miku im, se gjdo pema, po frutë që mblodhe nuk t'i lansa dhe ka. Në kopshin të ndim bollë. Edhe në të vëndëra si fitosh në qëmarit, mos kesh pëse thuash po në sajet qesarit, po vetëm betës të ndë t'ja njohësh për merit. Edhe kështu duke i përbuzur të gjitha bimet parasite, ndonë se nuk do të rritesh vigan si plet me plet, nuk ka gjë. Një aftë pak sa të ngjitesh, po di që e ngritur vetë. Si të më fani, që më ka zënë këve që mërësish që duat i bete gjithar mitë, po më vetëroni ju. Po po ju që i zini këtë gjithë mitë, dhe u që ishtë një këtë gjithë betët në urë, gjithë gazë me buzët rova rrula, si që kanë pullat pasë. Nësa unë miqin hipokrite, duat të radhojë. Edhe the me gazë në zemare, e ja një armik kështojë, po kërë shakonim. Doa të neveritëm intrigantëve dhe mediokërve, edhe atëherën dje e gëzim. O, si në bëzëmë, të dhjithë për të të rëmikë, kur shikoj të mësulmojnë ma të bështrime të thikë, atëherë të besehirin e okon zjerin vërër zelije, pështyme dhe jarë nga goja këtë kërë më fëllishtësie. E, mi qia së murë që juve ju ka rëthuar, më përndjanë ma të kolarë më grirë për eruar të italijës, ku tja fatër i si tja patë, sigurisht kështë orvje mirë, mi një vezotri sate, se balli pa dignitetet dhe karakter që ta pengoj, let-let nga gjdo anë mund të anoj, ndërsa mua që dignitetin më shtypë, kuptohet kja artë me thungë më shponë, që kryet ama gjithmon lartë, e një armik më shumë, është një gjembiri, që vërtet më nëzirë të lashe, po më shtonë edhe një stodi, sepse ju kujtohet si që ishin të aforet një manin vurrat spanyol, digniteti është një halkë, po edhe një aureolë,